Αν με φτώφια τον Τάνι Ντουτιέρ. Πάω. Λέω και λίστα του. Που ακούσε κάποιο τώρα, τον τι απάλε. Που είχε βότα πριν, μήνω σε χαμόρε βότα. Λέω και εκτού. Είχε κινγκ, άλλο δεθό του. Βότα προ, είχε τσόπ. Λέω και εκτού, σύμβει βότα του. Πάω. Βότ, γιο, ντουτσόπ, άψτενιμ, πες, καμόρε πιες, χίνε στάτ κινγκ, βοτήμ. Παναμέντε 2013-2017. Έκανε βοτούα σμπάσκου. Ψέον τόλι να ντουρ. Σε μενούν και πομπέν παζάρ. Κεκτάκτου, κεκτάκτου, κανόν τα κορτσί. Το δύο επάρχει είχαν πας γιες τέκου κομισιόν ή ρεφόρμες ντρετσί. Το. Δε κτό λέει τραγή καμούν. Ευέτμια και καχούν δεστούα παρτί σα και καν ιντεγριτέτ να νιβέλει μεσατάρ του γιουτάρου προκουρόβερ Σκυπρίς. Κεκτάκι πέν βετήμουν. Κακέν ζώνια χύση. Και δύο τα θέλ. Βασιλίγα χύση. Ποπό. Με έμορ κάρτι κουλούρ παρτί σα. Εγώ καμ δε ούσε μπέν τσα καν φόλ. Δεν είναι γόνι και είμαι σχεδόν κουρυφή πριν μου λέτρα. Πραχτά είμαι μπάσκου. Μα σε μπαν μπάσκε κάθε αμπασάτα Αμερικάνα. Δεν πω σε κάθε τσοενέζα. Μα σε μπαν μπάσκε ρούγε φίλων τζίεν. Το τρεβιέτ. Ιω ήγο και ότι ιω ντου γετ μαφούτα με κτέτέμε. Ιω ντόνι και ότι θάσουν για παγίγου. Κτά είχαν βοτού μπάσκ. Δεν είχαν βοτού ντίτ στούνε. Τέν ντίτ παρασγέδρο να πιέ φουσάτ. Ήζε δε πέσει στο έμπο. Μπάσκε πάσε στα του μάι. Μα βέσαι στο έμπο. Ήμου φίξε έτσι. Ελε συμπολίγε στα του μάι. Στα του μάι. Στα του μάι. Στα του μάι. Σε μου τη ζημιά πρέντε τα τίτ πούνε. Δίδε νούα στα τμήματα. Ή μου ή μου σε. Και στα τμήματα μάζε δίδε νούα παραλασόι, τι φάκτ μου. Ιω, ιω, ιω. Ιω, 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 Pa, pa presionin ndërkombëtar kjo reformë do bëj. Jo, jo, kjo është votimi, jo 2016. Kjo është i vit mbrapa kur janë votuar 27 veta që bëjnë krasitjen e gjyqtarëve të prokurorëve. Po pra, po, është zgjitur, është një komision për. Ja, ja, kjo është lista. Ne më di se kanë. Kjo listë treqen spak. E kanë bërë me. E di kush i ka dhënë? Me Gogla. Ta 107 burra. E kanë bërë me Gogla. Me dakordsi plot kanë votuar 27. Ata kanë qenë detyruar ta bëjnë sepse duhet të ecte reforma. Jo, po mund të kishin zgjedhë njerëz që kishin lidhje fare me tishin me integritet. Dakor. Ti s'mund të marrë zot teknik me shkollë ndonë ta çosh atje si qytetar. Para këtij mesazhi, te komisioni tu, ambasadorja është qetësuar. Po. Foli për një marrëveshje thuajse të fshet në kurrizë të reformës në drejtësi. Për ta vrarë, po. Për ta vrarë reformën. Po. Dhe kjo është deklarata në vijimsi e saj. Që ka katër këto objekt. Katër këto, le të themi, pika shumë të rëndësishme. Po pra, ajo është vështë e dhimbshme. Ajo është denoncuese e para. Po. Dhe sepse u vure një dhe unë besoj se ka lidhje me takimin e zotit Meta me një pjesë të opozitës. Po. Ku është folur për një tip platforme ku ndër të tjera ishte edhe rishikimi i disa gjërave në. Unë mendoj se ka lidhje me takimin e të treve, jo me të opozitës. Në drejtësi. Ka lidhje me takimin e Ramës, Bashës dhe të Metës, gjikund nga Golemi. Kur ja takuar zoti? Ka asnjë. E din këta ustallart. Unë nuk besoj të ketë lidhje se zoti Duka nuk ka qenë aty në takim. Ky takim është bërë para prishjes së teatrit apo pas? Teatri është teatri do të lajmërohet. Ja, pra ju më thoni që të tre protagonistët janë takuar. Nuk qen mundje thike, mas spinë, takimin e Metës me kryetar të partive që s'kan asnjë votë parlament. Shiko. S'është kë, unë jam. Edhe një sekond. Reagimi i ambasadës mendoni që vjen pas takimit Rama Basha Meta? Nuk besoj që. Të lutem. Jo, një sekond, se do të shpjegoj për lajmin. Unë besoj që ai sinjal vjen për takimin publik që s'është bë natën, është bën orën 9 mjesit tek Vila 4, se kam shtëpinë përballë me 300 kamera për rasta, nuk është i fshehtë ai takim. Po. Dhe unë nuk besoj që e ka fjalën për atë takim ambasadori amerikan. Për këtë takim e ka fjalën. Takimi i Metës me Bashën, me Diun, Dulen, nuk e di kush ka qenë. Shehu. Është takim publik, nuk është i fshehtë. Është takim që është transmetuar live nga gjitha kamerat. Bile se kishin bllokuar rrugën. Dhe shprisha borinën që të hapin rrugën për ta në punë. Ka qenë ditë e njëjtë mes tek Vila 4. Takimi që e thot thik më shpinë, se takimet publike nuk e thik më shpinë, ata takohen shpesh ke PD-ja. Ka qenë president. Apo jo, gjithë kryetarët e opozitës. E ka fjalën për takime jashtë kamrave. Që është? Që ruajn takime këtu të treve që ruajn pazarin me tjetrin. Që është kryeministër ky dhe ai tjetri. Është bërë së shpejti. Po unë besoj që po, për takimin e këtyre është takim publik, nuk është takim. Okej, se ky është. Vetëm mos fol shumë se ka një marrëdhënie. Një marrëdhënie të drejtë për të lutem. Marrëdhënie ka non stop marrëdhënie biznesi. Zotit Meta me zotin Basha dhe një pjesë tjetër të opozitës gjatë kësaj kohe. Po pse si e fal të bëj pyetje ty drejt për drejtë. Si e gjykon ti? Dhe ka një fal.
ka kthyer presidenti ligjin për betimin e gjyqtarëve në gjykatë edhe ligjin e një koncesioni e ka kthyer përtar në parlament. Prit pra se dhe ka firmosur ndryshimet e kodit penal që janë bërë në mënyrë jo kushtetuese në seancë parlamentit. I firmosi qytetit ligjme. Nuk është pjesë e një pazari të marrur vesh nga paskurrizit.